realizimi i interesit për njerëzit është synim i fesë. Feja ka ardhur ekskluzivisht njerëzve mi u realizu interesat e tyne. Deri këtu jemi okay, s'ka asnjë problem. Problemi a dini ku lind? Problemi lind tani çka konsiderojmë na interes edhe çka konsideron Zoti interes. Tani ka njëherë ka një shpërputhje mes interesit ai që sheshe interesin dhe ti që sheshe interesin. Kjo tipike nëse guxoj unë me thjeshtësu për neve, është sikur kur ti me fëmin ki problem ka njëherë të interesi. Fëmija sheh interes, mu lu PlayStation para televizorit, mu knash, mos me mësu. Interesi ti është që aty aje sheh interesin. Interesi jytë si prind është me shti me mësu, me ambyll deren, me akufizu televizionin, me akufizu daljen. Pse? Sepse ti kini interes të aj që ki dëshirë me realizu, që është interes afat gjatë, ja afat shkurt. Dhe në fakt këtu buron problem, sepse ne nuk e kuptojmë fen, ma mirë me thonë ndonjëherë, sepse feja në ofron neve një interes afat gjatë, ndërsa ne njerëzit kem qef si shpejt me i pa rezultatet. Na kem qef interes me njëherë të shpejt. Dhe kur po flasim tani të Ramazani, po flasim të sadaka, po flasim të punë të mira, të buzëqeshja, të falja, gjitha këtu, gjithmonë një mori vepra të mira. Shihni çfarë thot Zoti. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'inda Allah. O njerëz, çfarë të bëni për shpirtin e juve, keni me gjetë te Zoti. Ka dalë që tash. Domethënë na kur dhona, a kena bu për vetja për ato që kena dhënë. Zoti po thot gjithçka që bëni për veti, keni me gjetë të Zoti. Domethënë zekati është për veti. Po ama na nuk e shohim për veti. Jo, është për juve. Pse është për juve? Sepse çdo pasuni që na ka dhënë lumi Zot, në çat moment që të japsh për Zotin, ajo është e jotja. Kjo që të ka me ty si dihet. Kjo që të ka me ty nuk i dihet. Domethënë deponimi ma i sigurt i çdo gjaje që kemi në këtë botë më ia dhon Zotit. Edhe si ta merr Zoti pasunin, mos u tut mo e kit sigurt, edhe ajo është fiks veç për ty. Kto që ai nal për veti, nuk i dihet tu. Një tërmet shkojnë, një zjarm shkojnë, një hajni e fort shkojnë, një shëndet shkojnë, nuk i dihet këtyne që janë këtu. Bënu të bindun, ka më ardhur një moment kur gjithë ne kena me thonë pse s'japshim më shumë. A dini pse? Se çajo interesi junë. Shihni, me respekt për juve, unë e di që është më rëndësi me punu për fëmijë, po punoni edhe për veti, ka pak se mund m'ja ulon fëmijëve kogja shumë, po tani ata e marrin e shpërdorojnë. Kështu që punoni për veti, si më thonë, ndihmoni vetvetes. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'inda Allah. Çka të bënin këtë botë për Zotin, e keni deponu të Zoti. Si nuk mundet me ru kush si Zoti pasunin as punën e mirë që keni bë. Prandaj shihni çfarë thot në ajetet e agjerimit. Zoti na thot yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Zoti don m'ja u letu juve, jo m'ja u vështërsu. A dhe njëri pak me koni pa feja, pak i pa feja me konë thot, jo be Zot, ti na kesh një gjenu, apo do më na letu, po dash me thonë mos gjenoni hiç. A din, se për shembull ajeti është në fund, se më thonë, Zoti më herët kërkon agjerim, tani në fund thot kum dosh m'ja u letu. Edhe tash një pa feja thot, po jeve ti me pas dosh me letu, neve kësha thonë mos gjenoni kurr. A do më thonë sheh, do më thonë ti pe percepton çashtu. Ama Zoti i gjithësisë, po do më na tregu neve që ju, agjerimi o letësim për ju. Unë kum dash me ju letu me ngjinim. Unë kum dash me pas parasysh edhe shëndetin ju me agjerim. Dhe më thonë, varet ti që shë ngjinimin, edhe që Zoti i gjithësisë shë ngjinimin. Na kena nevoj mu pajtu, mu harmonizu me synimet që i ka feja jonë, sepse janë afat gjate, edhe jo me interesat që janë afat shkurte. Na ka njëherë kena interesa, po janë interesa shumë afat shkurte. Interesin që na ofron Zoti është interes afat gjatë. Bile i kalon për masat e kësaj bote. Edhe me plot gojë mu i me thonë, muslimanët janë interesit më të mëdhej. Ama interesi tyne është në harmoni me interesin e Zotit nëri. Pse jemi ardhur që një muj ditë këtu? Për pikë qefit që s'kem pasha me bo? Për një interes tonin,
të shëndetit, e të besimit, e të xhenetit, e të kënaqësisë Zotit, e të një mori interesash që për ne janë interesa krejt pozitive. Prandaj duhet me kanë interesi. Vetëm është më rëndësi interesi yt mu harmonizu me interesat që Zoti i Madhreshëm i ka pa për neve. Prandaj shëqër Zoti i Madhreshëm në librin e tij na ka tregu interesin e mirëfillt që duhet me pas njeriu. E shpeshherë nuk e ka përfill interesin ton, sepse ky interesi jon shpeshherë është interesi i ult. Është interesi i ult, sepse neve kur të na rokuria menojnë që agjenimi s'është i mirë. Po ai lumi Zot e ka ditë që kjo është interes afatgjat. Prandaj krejt çka kemi bë, e kemi bë për interes. E kemi qut te Zoti i Madhnushëm. E hiç patut që ato që ja keni dhënë Zotit e keni të sigurt te Zoti. Kjo që omet ndort njerëzve është relative. Kësaj si dihet, asaj që i dihet sigurt është ajo që ka shku te Zoti. E lutem Allahun falje për mua dhe për juve.